Në fakt, Loneta, një tjetër ngjarje që lidhet me Angela Peristerin, përfaqësuese e Shqipërisë në Eurovision, ka të bëjë me pjesën e kritikave nga mediat serbe. Bëhet fjalë për një moment ku Angela Peristeri, por edhe pjesëtarë të stafit të saj janë paraqitur përballë mediave duke bërë shqiponjën dy krenare për simbolin e Shqipërisë dhe fotot këto të cilat janë publikuar jo vetëm nga Angela Peristeri në faqen e saj zyrtare të Instagramit, por edhe që fotot të cilat janë shpërndarë gjerësisht në rrjetet sociale, përkatësisht foto që kanë bërë buj pikërisht sepse kanë gjallur kritika nga mediat serbe. Një prej tyre është nga Novosti, i cili i ka dedikuar edhe një artikull veprimit të përfaqësuese së Shqipërisë, duke cilësuar atë si provokim. Ky artikull është kjo që shohim në këtë foto dhe titulli i këtij artikulli të shkruan skandal në Eurovision, simboli i Shqipërisë së madhe, një provokim i turpshëm përpara gazetarëve, por nuk ngelemi vetëm këtu. Në artikull shkruhet gjithashtu se përfaqësuesja e Shqipërisë, Angela Peristeri dhe bashkëpunëtorët e saj dolën para shtypit dhe treguan simbolin e Shqipërisë së madhe të ashtu quajturën shqiponja dy krenare në mënyrën shqiptare. Ju kujtojmë se Eurovision në parim ndalon promovimin politik në veprimtarinë e saj, pra këto kanë qenë edhe një nga reagimet e mediave serbe, po ndërkohë nga ana tjetër rikujtojmë se Angela Peristeri, përfaqësuese e Shqipërisë, do të konkurrojë natën e sotme në natën e dytë të gjysmëfinales Eurovision dhe do të jetë 11-a në radhë për të kënduar së bashku me vende të tjera.